Nderuar deputete, unë e kam vënë re që jeni shumë aktive sa i takon edhe kallëzimeve të bëra, por për çështje konkrete, ku ju jeni kallëzuese, ju lutem drejtoju institucionit me kërkesë për marrje informacioni dhe patjetër ne për shkak të cilësisë tuaj që merrni në raport me çështjen se je kallëzuese, ne do japim gjithë informacionin e nevojshëm. Shumica e atyre që ju përmendën janë çështje që ne i kemi në hetim dhe unë nuk mund të flas këtu për çështje të veçanta apo çështje në hetim. Thash, e kemi patur këtë praktikë me disa prej kolegëve tuaj në këtë sallë dhe në çdo rast kur ka qenë kallëzues, kur ka kërkuar informacion, i është vënë informacioni me shkrim, ka patur raste ku janë këshilluar që mos bëhet publik informacioni sepse hetimi i tillë është sekret. Dhe duhet të ruhet sekreti i hetimit, prandaj ju lutem në çdo moment drejtojuni prokurorisë së posaçme me kërkesë për informacion për gjithë kallëzimet që ju keni bërë dhe ne do merrni përgjigjen që ju përgjigje lidhe në raport me fatin e kallëzimit që ju keni bërë. Tani ju thoni cili është statusi i hetimit katër koncesioneve në shëndetësi, një dihet që është për gjykim, një tjetër është në hetim. Dhe për gjithë të tjera, çfarë të kesh nevojë për informacion, ju lutem drejtoheni institucionit. Lidhur me pyetjet në spak, lidhur me, s'po them pyetje, po lidhur me qëndrimin që ju mbani, apo komendin që ju bëni se edhe disa hetimet të tjera duhen hetuar për krim të organizuar, për grup të strukturuar kriminal, me lejonit ju them, se kompetenca për të vlerësuar, analizuar prova dhe për të konkluduar për akuzën konkrete është e prokurorëve të prokurisë së posaçme, janë ata gjatë fazës së hetimit paraprak, e cilësoj ata dhe jo gjykata, prokurorët dhe jo gjykata gjatë fazës së hetimit paraprak, që janë prokurorët ata që konkludojnë, analizojnë provat, analizojnë ligjin material penal, analizojnë ne bashkëpunimin e posaçëm parashikuar në 28 333 334 të kodit penal dhe janë ata konkludojnë në raport me akuzën. Por siç dhe e dini, edhe këto veprim vendimmarrje të prokurorit sa takon fazës e hetimit paraprak, janë në një moment të çekueshme, të kontrollueshme dhe që është faza e gjykimit para gjyqtarit të seancës paraprake, moment kur gjyqtari i seancës paraprake nëse shikon, konstaton se prokurori nuk ka bërë cilësim të drejtë ligjor, nuk ka ngritur akuzën e saktë, e fton ta plotësoj, ta ndryshoj akuzën dhe pastaj ky vendim i prokurorit korrigjohet. Kjo është procedura, kështu procedohet. Sa takon bashkëpunimit me policinë, unë e përmenda pak edhe në përgjigje të pyetjes së zonjës Bushka, që bashkëpunimi është shumë i mirë, po problematika që ne kemi evidentuar e kam adresuar, badje kam adresuar publikisht, në raport e kam bërë pjesë të raportit, edhe në komisionin për çështje ligjore e kam bërë prezant, sepse unë mendoj si drejtuesi i atij institucionit që është një problematikë që duhet adresuar dhe po marrim masa për të zgjidhur. Unë solla një shifër të punojësve të policisë të cilët janë proceduar në 3 vite që në vlerësimin e institucionit që unë drejtoj. Është një numër i lartë dhe kërkova, adresova dhe po punojmë për zgjidhjen siç thash me policinë e shtetit edhe me Ministrinë e Brendshme. Pyetjet tjetër lidhur me a keni konstatuar në dosjet e partnerëve apo kontaktet tuaja me tosën materiale dhe s'ka engur ka biseda që përfshin kriminim, deputet, ministra, qytetarë bashkiak, zyrtarë të drejtësisë. Kjo është çështje në hetim, edhe e dyta është çështje në hetim dhe nuk mund të them asgjë. Dhe për të thënë më përmenda pak bashkëpunimin ndërkombëtar, po ky dhe SPAK duhet vërtet të jetë krenar pikërisht për bashkëpunimin ndërkombëtar me agjencitë europiane të zbatimit ligjit, me agjencitë e Mbretërisë së Bashkuar, me agjencitë e vendeve të tjera të Europës, por nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian, me agjencitë e rajonit, me agjencitë e vendeve të Amerikës Latine, me agjencitë e Shteteve të Bashkuara. Kemi një bashkëpunim perfekt dhe gjithë këto çështje patjetër bëhen në bashkëpunim edhe me partnerët tanë ndërkombëtar, të cilët shfrytëzoj edhe këtë podium për t'i falendëruar që na kanë besuar dhe që bashkëpunojnë me ne çdo ditë. Sa i takon çështjes që ju i referoheni si çështja me Gonigal, edhe kjo çështje është në hetim paraprak
dhe vazhdon të kryet hetimeve. Është vlerësimi prokurorit të çështjes se kur do thras, kë do thras, momentin kur do e thras, pasi secili prokuror ka strategjinë vet të hetimit dhe vlerëson ai kur është momenti më i përshtatshëm për të kryer veprimin hetimor. Lidhur me Black Eagle, nuk kam asnjë koment sa lidhur me këtë moment. Sa i takon në çështjes së sterilizimit, jeni e lutur dhe vërtet që jeni e lutur që të depozitoni çdo gjetje, po çdo gjetje që komisioni juaj parlamentar do të vlerësoj se mund të shërbej hetimit ton, thellimit të hetimit, zhvillimit të hetimit edhe në drejtime të tjera, pasi patjetër çdo e dhon, çdo indicie, çdo provë është e mirëpritur sa kohë i shërben hetimit të gjithanshëm dhe objektiv të një procedimi penal.